Selam aleikum, dajosh. Aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh. Elhamdulillah për. Mashallah, paske ardhë në Qabe edhe në Ramazan. Elhamdulillah. Kush e bon umren në Ramazan, sikur me bo haxhin me pejgamberin alayhis salam. Mashallah. Sa vjeç je? 68. Oh, që ke më i madh se nipi? Jo, pak, me mua, më i vogël. Aty aty. Më i vogël. Apo më i vogël. Më i vogël. Ah, po daja më i vogël se nipi. Ja nipi. Ja, ja. Daja. Ai ky ky këtu është nipi, ky këtu është daja. Ky këtu është hoxha. Mashallah. A ke ardhur herë tjetër apo është hera e jo, parë? Jo, nuk kam ardhur. Herë tjetër është hera e parë. Mashallah. Edhe shyqyr ma mundësoi Allahu nëpërmjet të fëmijëve të mi. Mashallah. Allahu i rujt, Allahu i bekoftë. Edhe edhe djem, por edhe një nuse djalit tim, që është në Gjermani, është praktikante e fesë islame. Edhe ajo e boni prenotimin, por hirë Tani më trego çik si e nive veten kur hynë në Qabe. Elhamdulillah, një ndjenjë që nuk është e provuar. A ta merrte mendja se do ta kishe kaq afër ndonjëherë? Kurrë, kurrë nuk më merrte mendja. Po, Allahu bën mrekullira. Elhamdulillah. E di si them unë, kur njeriu vjen këtu në Qabe, zerohet koha. Del nga, po, del nga koha. Del sikur fillon rishtas. Sikur fillon rishtas çdo gjë. Kur mendon, kur mendoj atë shpërblimin e Qabes, unë nuk kam sikur të jetoj këtu. I harroj të gjitha problemet që kam nga shtëpia asistent. Jo që s'kam shyqyr e kam mirë, po edhe i harroj. Është botë tjetër, është botë tjetër. Është jetë tjetër. Është me të vërtetë ajo, ajo fjala, është përjetim tjetër, krejtësisht. Fjala e Zotit që tha, Fihi ajatun bejinat, aty në Qabe tha kam lënë ca mrekulli. Kur futet robi aty, e kupton që futesh në energji të tjera, futesh në botë tjetër, futesh në përjetim tjetër. krejtësisht të veçantë. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Atëherë, lus Zotin ta pranojë. Amin. Allahu ta shpërbleftë. Atëherë prezantoje se nuk kemi prezantuar emrin jot. Tahir Musa Balliu, na dërgostu e Librash. Zyber Bardoshi. Zyber Bardoshi. Zyber Ibrahim Bardoshi. Na ja mashallah. Mirë pra Zoti na rroftë. Ishte kënaqësi që erdhëm për umra me juve, hoxh edhe i kënaqësi që na more edhe në intervistë edhe na ashtu na na ke udhëzuar tamam. Falenderojmë dhe Zotin edhe Medina Travel, po të agjencinë, edhe agjencinë e udhëtimit. Elhamdulillah, shumë mirë, jashtëzakonisht. Kemi asnjë vërejtje, kemi kalu aq mirë që nuk e diskutojmë. Se mos e boni se po incizoj unë, e thonë jo, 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 themi të drejtën, nuk po themi se incizon ti. Po kënaqësinë e ndjejmë që jemi dhe pranë jush. A kupton, më të madhe. Zoti na rroftë. Mirë pra, Zoti ju shpërbleftë, selam aleikum. Aleikum selam rahmetullah.